Ekonomia globale mund të humbas deri në 9 trilion dollar nëse vendet në zhvillim nuk marrin sasit mjaftueshme vaksinash, thot Anuradha Gupta me Aleancën Gavi. Në një diskutim përmes lidhjes me internet të organizuar nga qendra për studime ndërkombëtare strategjike, zonja Gupta argumenton se ndarja proporcionale e vaksinave është në interes të gjithëve. Time is of the essence. Any delay would mean prolonging. Koha është esenciale. Çdo vonesë mund të nënkuptojë zgjatje të pandemisë dhe pasoja dërmuese për mbar botën. Infeksionet e reja mund të sjellin shtimin e mutacioneve që do të kërkonte prodhimin e vaksinave të reja të modifikuara, ndoshta aplikimin e dozave shtesë, duke shpenzuar më shumë fonde, duke zgjatur periudhën e rimëkëmbjes ekonomike. E gjithë kjo sjell më shumë varfri, uri dhe vdekje. Vendet më të pasura kanë siguruar deri tani miliona doza dhe kanë filluar imunizimin e popullatës, ndërsa vendet më të varfra nuk kanë arritur të sigurojnë vaksina të mjaftueshme. Kovaksi i krijuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë është një ndër nismat kryesore për të ndihmuar këto vende të sigurojnë vaksina. Megjithëse kjo nismë ka siguruar fonde, ende ka mungesa, thot eksperti norvegjez John Arne Rottingen. We need in total 27 billion. Na duhen në total 27 miliard dollar për të financuar këtë program për 2021-shin. Kjo është një shumë e madhe, por e dim se këto vende kanë shpenzuar 12 trilion dollar në paketa për stimulimin ekonomik. Shuma për vaksinat është rreth 1/4 e paketave stimuluese. Shtetet e Bashkuara janë tani pjesë e kësaj nisme dhe janë zotuar të japin 4 miliard dollar, si dhe vazhdojnë diskutimet për fonde shtesë. Jeremy Conindic është këshilltar për Agjencinë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar. It's very important to us as well that ka shumë rëndësi tani që kalojmë nga zero angazhim në një angazhim më të madh në mbështetje të Kovaksit, që edhe vende të tjera donatore të ofrojnë fonde të ngjashme në mënyrë që të shtojmë nivelin e angazhimit nga të gjithë. E kemi thënë shpesh se nëse nuk jemi të gjithë të mbrojtur, askush nuk është i sigurt. Këtë radhë, kjo është më tepër se sa thjesht një slogan, është thelbi i politikave kundër pandemisë. Edhe pjesëmarrës të tjerë ndajnë të njëjtën bindje. Even countries that get to herd immunity with vaccine. Edhe vendet që arrin imunitetin e tufës përmes vaksinimeve nuk do të jenë të mbrojtura nëse nuk është vaksinuar e gjithë popullata e botës. Përveç fondeve kërkohen edhe përgatitje të tjera, thon ekspertët. You don't start preparing for vaccines when the vaccines are there. Përgatitja për vaksinim nuk fillon kur mbërrin vaksinat në aeroport. Duhet të miratohen politika specifike, të krijohen kritere të qarta, të drejta dhe proporcionale, të krijohet infrastruktura, logjistika, të komunikohet komunitetit kjo përpjekje. Të gjitha këto duhen bërë para se të mrrin vaksinat.